Vedem. Čekaj, kom duhe boha se fatira. Mirë dita. Po, tu nga tjeta. A mujde? Ka dalë, si jeti? Mirë. A po gjodhë shi që jo? Mirë, pak. Që ta manet rëja ti miku të në ke? Pa e vinderës. Dhe ja pafsh hajrin? Hajrë pa, që dhe ja pafsh i hajrin, tokë se e këzofshi. Ishala dhe djemë po këthejnë sa ma shpejtu. Po të rritë nera, tu nga tjeta. O, hajde, Luk, hajde! Sa është një karrike së brazë? Ullum, ullum! Ullum, mara, po... Jëmë ka kërkoj diko tjetër. Nëse li bura, ma të mirë zorë se i gjarë. E di. Po kam duhet qaj që tje. Pani. Pani, Luk. Hajde, zuar. Zuar. Si e vëcuk? Zinjë. Mirë, falemderit. A donë me pi diqka? Jo, falemderit. A ka diqka të re? A ki fol me momen? Kam fol. Nëse ja qoj paret me kohë. Ti shumë shpejt do të flasësh edhe me lullin. Që ku i ke paret? Si ti ja qoj paret momës, djem t'i kje në Kosovë. Për para mos e le, veç le të kthehen djemë në Kosovë. Falënderës. Miru pafshëm, më thëmë. Miru pafshëm. A e njohë, o ba thëmë. Jo, po t'jo, hajtë ordoni. Nuk jenë kove së patën pakhumë të. A helikopt? Vada, shko bërë mëra në kanë helikopt. Ba cauk? Zyra për personat zhdukur dhe mjekësi ligjore i ka sjela dhe 26 kofoman nga Serbia. Pjesa ma e modhe ty në janë identifikuar. Si pas shajal që ne e këni jep, ne i po dyshujmë se aty janë edhe djemë të. Në pas kanë rejtë për gjenësin, e zhjo t'i vrapë të. Dhe i të mi, ma boni halalë.